center of Tirana, to listeners across Albania and the world. The Morning Show with Blendi and the team, each morning from 7 till 10 on Radio Club FM 100.4. Hello, mirë se keni ardhur në klubin e mëngjesit. Ora është 9:17 minuta. Blerina Agos këtu me ne. Nga Federata Shqiptare e Rafting, mirë se na erdhe Blerina. Gjithmonë kënaqësi. Është dita ndërkombëtare e veprimit për Lumenjë sot, përveç se ditës verës, kështu që gëzuar ditën e verës dhe gëzuar edhe ditën ndërkombëtare të veprimit për Lumenjë. Gëzuar dhe ja kalofsh sa më bukur sot dhe ju uroj gjithëve një fundjavë në natyrë. Tani në Beratë është dita e verës kaq e madhe sa ç'është në Tiranë. Dita e verës nuk është kaq e madhe, por në Berat ne kemi një tjetër ta ditë që është rafting. Aha. Dhe ne me këtë rast kemi organizuar dhe një aktivitet që mblodhëm rreth 1000 të rinj dhe së bashku me Federatën e Rafting shkruam mesazhin ne duam lumen. Okej, okay, unë shikoj pak tek faqja juve në faqja juaj në Facebook është Albanian Rafting Group, mund ta gjeni kollaj atje. Mm-hmm. Po shoh një foto që është marrë nga ajri, kjo është marrë nga kam përshtypjen nga Kalaja. Nga Tabia e Kalas, po, nga pika Kalas ku shifet gjithë qyteti. Ne kishim në fakt fotograf në disa drejtime, po këto ishin ato që ndjenin kuptim plot gjithë mesazhin. Tani çka ka ndodhur është një grup i madh fëmijësh atje poshtë, cilët janë rreshtuar në mënyrë të tillë që të formojnë fjalin ne e duam lumin. Ne e duam lumin ku e duam është një zemër, po gjithsesi. Edhe brenda në zemër, po ta dalloni aty dy pika të kuqe duken që këtu, po brenda në zemër janë dy gomone. Po, dy gomone të rafting. Po, po, të rafting si turizëm ekologjik. Tani na trego pak, çfarë ishte gjithë ky aktivizim, gjithë kjo gjë e madhe, në pse duhet që të ndërgjegjësohemi në ditën ndërkombëtare të veprimit për lumenjë. Po në fakt Federata Joni është listuar nismës së organizatës botërore International River dhe besoj se të paktën, por jo vetëm një herë në ditë, të gjithë duhet të mblidhemi bashk dhe të edukojmë njëri tjetrin në radhë parë për lumin, për funksionin, për rëndësinë, sepse ne unë dhe shumë të rinj të tjerë rritemi buz lumit, jemi nga qytete, sepse Shqipëria fatmirësisht ka shumë lumenjë, por ama shumë pak prej nesh e kuptojnë se sa të vlefshëm janë ata për jetën tonë dhe për jetën e mjedisit që na rrethon. Kështu që u mblodhëm gjithë bashk për të rritur ndërgjegjësimin në radhë të parë të fëmijëve, të adoleshentëve, pastaj të gjithë le të themi mësuesve, trajnerëve të rafting që ishit aty dhe gjithë skuadrës së madhe. Për të dhënë mesazhin që një qytet dhe një shtet dhe një ekonomi e tërë lulëzon për shkak të lumenjve. Ne kemi shumë histori. Ose thahet, ose e kundërta, sepse lumi ashtu siç mund të jetë miqësor dhe mikpritës, mund të bëhet shumë i rrezikshëm në raste dhe mund të dënoj qytetërime të tëra. Le të flasim pak më konkretisht. Çfarë e rrezikon lumin e Osumit për shkakun, meqenëse në Beratë është lumi aty. Lumin e Osumit, por besoj se Osumi nuk është i rast, tashmë është një fenomen sepse gjithë lumenjtë në Shqipëri kanë probleme duke filluar që nga dotja, që nga derdhja e ujrave të zeza, që nga derdhja e mbetjeve urbane të qytetit, por ka shumë lumenjtë që kanë probleme me mbetjet dhe derdhjen e materialeve inerte, madje edhe pas here në Beratë, nëse ju do vini tani do shikoni që niveli i inerteve ka dalë mbi nivelin e lumit. Do që është inertet duken kështu si gunga. Si gunga, janë bërë si mini kodra në mes të lumit dhe pa nga pak po i ndryshojnë të gjithë rrjedhën normale dhe të lumenjve, por gjithashtu, sidomos këtë periudhë, lumi Osumit kundërmon një herë tepër të çuditshme që besojmë që kanë të bëjnë për mbetjeve të ndonjë kompanie ose fabrike aty pranë, kështu që kjo ishte edhe thjesht një demonstrim paqësor, edhe për institucionet përgjegjëse. Edhe një formë vogël proteste kanë përshtypjen e po, po paqësore në këtë hap të parë, në këtë hap të parë, sepse ne jemi shumë vigjilent për rëndësinë e lumenjve. Ne e duam lumin dhe duhet të bëhemi të gjithë të bashkuar për ta mbrojtur atë. Por dhe ky është e thjeshtë një mësim për të treguar që pa patur asnjë mbështetje të madhe financiare, por duke u bashkuar, duke punuar me energji dhe duke qenë të gjithë me një mesazh dhe me një qëllim të vetëm, mund të kesh impakt të madh, sepse si aktivitet pati shumë impakt në gjithë zonën e Beratit, pati shumë diskutime, pati shumë debate. Tani pse do të kemi, pse do të kemi debate? Unë jam shumë dakord me këtë që bëni, me ndërgjegjësimin, me hapjen e bisedës, me të bërit e njerëzve të flasin për lumin. Po, a nuk do të ishte normale që të gjithë Beratasit ta donin lumin?
Patjetër dhe unë. A forfait domethën sepse ata jetojnë pranë lumit. Jam i bindur se ç'ka debat atje, ka nga ata që thon po mirë, thon më mirë që le të vi kshu erë, le të ketë ndotje. Jo, debati është që njerëzit, duke qenë se për shkak të historisë së tranzicionit në cilin kemi kaluar ne nuk besojnë. Ëh, mm-hmm. Dhe nuk besojnë më që edhe vetë rit mund të sjellë ndryshim. Mm-hmm. Ndërkohë që ne si organizatë dhe ne me grupin ton mendojmë se që nga fëmijët fillon ndryshimi, që nga të rinj, të shumë i rëndësishëm edukimi. Gjërat nuk mund të bëhen vetëm nga njerëzit që kanë në dorë vendimarrjen, sepse duke pasur në dorë vendimarrjen, ti në një farë mënyrë ose në një tjetër ke në dorë edhe të manipulosh situata, por duhet të jetë gjithmonë grupi fuqishëm i lobimit, i cili është për interes të komunitetit. Mm-hmm. Prandaj për ne ishte shumë e rëndësishme që të bëheshim me këta të rinj në këtë aktivitet. Gjithsesi, ama njerëzit që janë në vendimarrje duhet jenë në vendimarrje. Ti marrin këto vendimet pozitive, mendojnë gjithashtu. Domethënë, jam shumë dakord me ato. Edhe fëmijët patjetër të ndjekin. Po, por në momentin që këto vendimarrës nuk kanë asnjë person që i shtyn ose i kërkon llogare, ose i vë para përgjegjësisë ose para faktit të kryer, mund të edhe të mbyllin sy në një moment, ose të harrojnë në një moment tjetër. Kjo ishte një sikëmban e parë. Nga natyra janë sy mbyllur, do të thotë. Po po zonte një njerëz mbi kokë. Mund të ndodhi edhe kështu. Po si shpove, kanë edhe për një çekit. Dhe në fakt edhe historia ka treguar që ka kaq vite dhe asnjë ndërhyrje në lumin ose unë dhe sa vjen dhe përkeqësohet. Edhe në lumenjtë e tjerë të Shqipërisë, po njëjta situatë. Mm-hmm. Për lumenjtë, për mjedisin, kemi probleme shumë të mëdha. Megjithatë, ju bëni diçka shumë të bukur atje. Që megjithë rrugën që është e vështirë, megjithë kushtet të pafavorizuara, apo themi atje, ju keni arritur, keni ngritur një gjë që njerëzit e pëlqejnë, për cilën njerëzit flasin, për cilën njerëzit kthehen në pasherë në qytetin e Veratit. Kjo sjell mirë jo vetëm për sportin e rafting, por kam përshtypjen unë edhe për turizmin atje, edhe për një 5 lek, janë 5 lek që vinë dhe i prishin Berat për të ngrënë atë drekën, për të fjetur atë në natyrë. Po, në Berat, themi dhe në Përme, dhe në zonat e thella të Gramshit ku bëjmë ne eksplorimet tona, dhe në Skrapar që vazhdojmë itineraret. Pa diskutim, kjo ka qenë. Kjo nuk duhet të jetë aq e vështirë. Duke qenë që njerëzit vinë atje për këto bukuritë që natyra i ka dhënë zonës, për kanionin, për lumin, për kalan, për 1 2 3 4 5 gjëra të tjera që janë atje. Afërmendsh këto gjëra duhen mbajtur të mira, të pastra dhe të bukura në mënyrë që tjenë atje, në mënyrë që njerëzit vinë të shohin se po u prishën ato për të mos përdorur një fjalë tjetër, për çfarë do të vinin pastaj? Është shumë e vërtetë, prandaj edhe ne nëpërmjet rafting synojmë të kemi një zhvillim të qëndrueshëm të turizmit. Ç'do të thotë? Ne të ngrejmë dhe të ofrojmë mundësi për zhvillimin ekonomik të zonës, por paralelisht duke ruajtur vlerat autentike të saj, që do të thotë vlerat njerëzore, duke trashëguar gjithë krijimtarinë që ka zonat apo Shqipëria. Sepse ne kemi zejtarin dhe shumë punime të artizanatit të cilat duhet trashëguar, por në momentin që ti nuk i ofron një mundësi ekonomike, atëherë asnjë prind nuk ka interes ta trashëgojë të pasardhësit të tij, apo në vlerat kulturore, natyrore që ju i përmendët. Kështu që rafting është një alternativë dhe një mundësi argëtimi rreth të parë zgjat kohën e qëndrimit të turizmit në Shqipëri. Dhe duke zgjatur kohën e qëndrimit të turizmit, si të ardhurat ekonomike, duke sjellur të ardhurat ekonomike, hapen vende të reja punës. Ne vetëm me rafting kemi hapur, le të themi, kemi 13 guida që punojnë në një sezon të gjatë, duke filluar nga muaji i shkurt deri në muajin nëntor. Kështu që mendoj se është një nismë shumë pozitive. Po, plus pse është, siç mund të shohim ti ka ardhur sportive sot këtu, është edhe për të mbajtur trupin mbajtur. Të jetë më të shëndetshme dhe madje këtë vit, ne kemi filluar me paketa shumë interesante për gjimnazistët dhe për studentët. Mm-hmm. Paketat të cilat i kemi lënë në kosto, sidomos për ato që organizohen brenda ditëve të javës në kuadër të edukimit. Po le të themi gjithçka, duke i marrë ne që nga Berati, rafting, dreka barbecue, po, transporti, festa, po. Kushto po aq? Sa një gjodotim në gjovën tjetër të Shqipëris, por ka shërbimin ekstra të rafting dhe një skuadër të tërë që kujdeset për ta të paktën 4-5 orë sa vetë gjithë të aventura rafting. Është fantastike. Kështu që gjithë të rinë sugjeroj që duhet vinë ta provojnë. Kontakti kryesor është tek Albania Rafting Group. Albania Rafting Group po e gjeni në Facebook, mos merremi me gjëra tjera sepse të gjithë kalemajt janë edhe të rinë janë në Facebook. Kështu që tek Albania Rafting Group vetëm kërkoni Albania Rafting Group dhe e gjeni. Paralelisht, për ata që duan të na takojnë personalisht, ne sot jemi këtu te Sheshi Nën Tereza, sepse marrim pjesë me rastin e ditëve të vjetra. Ku eksaktësisht te Sheshi?
te sheshi, tek Shatervani, aty do shkoni një makinë 4x4 dhe me gomon e sipër. Që jemi në të Rafting, që është për gjithë ata që duan të lavë takoj. Nuk është për një Itali, është për në Lumej. Është për në sport. Që i mirë presim që të gjithë. Blerina Ago, miqdashur nga Federata Shqiptare e Rafting, faleminderit që ishe sot me ne. Faleminderit, kënaqësi, faleminderit ju. Do të hedhim shortin pas pak. Na ndiqni valitë. Edhe ne ju ndiejim. Mbas i bie tani 23 minuta, mbas 23 minutash jeri. Do të hedhim shortin. Do të rreqë një emër dhe ai çift do të shkojnë berat në hotelin Castle Park, miqdashur, për ta kaluar shkëlqyeshëm një fundjavë mes shoqërisë shumë mirë gjithashtu, por ka shumë aktivitet që ndodh atje.